Mbi 833-a janë aplikuar këtë javë tek të moshuarit dhe stafet mjekësore. Drejtoria e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor Shkodër, Suida Kukaj, tha se interesi ka qenë i lartë. Nga dita e hënë dhe në vazhdim, neve kemi filluar aplikimin e dozave të treta që ishte ndarë në kategori të ndryshme. Interesi i të moshuar ka qenë shumë i lartë, kanë qenë ato që janë paraqitur pranë qendrave shëndetësore dhe kemi filluar po ashtu dhe aplikimet në shtëpitë të moshuarve, kemi filluar aplikimet me stafet mjekësore dhe deri tani neve kemi bërë rreth 800 doza, 800 plus doza të treta. Për këto kategori që kanë qenë të caktuar, po ashtu kemi filluar dhe krejen mand të mjekëve të secilës qendër shëndetësore për nxjerrjen e listës për sa i përket moshës 16 plus dhe nga 12 deri në 16 në bazë të ndarjeve që kanë për sa i përket sëmundjeve kronike. Një tent që do të qëndrojë në fakultete për studentët, ndryshe prej pjesës tjetër, studentët kanë pak interes për të vaksinuar. Studentët janë paraqitur kryesisht pranë qendrave shëndetësore, po ashtu neve vazhdojmë të jemi dhe do vazhdojmë të jemi edhe në javët në vijim në një pikë për sa i përket universitetit dhe atë do e bëjmë me rotacion nga një fakultet në tjetrin në mënyrë që të jemi sa më afër të gjithëve. Kukaj ka apeluar për ata që ende nuk kanë bërë asnjë dozë të vaksinës që të paraqiten në qendra shëndetësore për të u vaksinuar.